Djali i cili erdhi në jetë në datën 1 janar të vitit 1989 në Shkodër, quhet Klajdi Arapi. Sot, 22 vjeç, i kthehet pas kohës duke u përpjekur të sjellë në mendje fëmirin e tij. Megjithse pak i turbull në mendime, përpiqet të kujtojë ndonjë detaj të cilin edhe atë ja kanë treguar. Ishte afërsisht 6 muajsh kur u birësua nga Liliana dhe Mina Arapi, të cilët jetonin në Lushnjë. Si fëmijë vetëm i familjes, këta prindër u kujdesen që djali të kishte të gjitha të mirat. Në rrethin miqësor, çdo kush e ka ditur historinë e tij. Por i vetmi që nuk ka dyshuar kur, ishte vetë Klajdi. Ndonë se të gjithë e trajtonin me dashamirësi e dashuri, erdhi koha kur i tuaj të përballej me të vërtetën. Ky lajm nuk u prit mirë për ti, i cili u mbyll në dhomë për disa orë. Duke qenë i rritur, i përgjeshëm dhe i pjekur, reflektoi duke i falenderuar dhe duke qenë mirënjohës ata që i treguan dhe lejuan të kërkoj gjurmët e ti. Pas pak muajsh, Klajdi do të nisë një jetë të tijën, duke u kurorëzuar në martesë. Dëshiron që pjesë e kësaj ceremonie të veçantë, e ditës së tij të shënuar, të jetë edhe shumë pritura nën, që e la kur ajo ishte vetëm në moshë të tij.